Kristi ofendon Luizin, nuk është e përshtatshme të përdorni gjuhë fyese ose të nënvlerësoni vlerën e dikujt. Komentet e Kristit ishin lënduese dhe të panevojshme. Luiz mund të ketë thënë diçka me të cilën Kristi nuk ishte dakord, por përdorimi i fyerjeve dhe fjalëve nënçmuese nuk është kur mënyra e duhur për të trajtuar një mosmarrveshje. Është e rëndësishme të jesh i respektueshëm dhe të ruash një nivel profesionalizmi, veçanërisht në situata me presion të lartë si finalet e një konkursi. Luiz mund të jetë ndjerë i lënduar nga fjalët e Kristit dhe është e rëndësishme që Kristi të kërkoj falje dhe të korrigjoj çdo veprim apo koment lëndues. Është gjithmonë më mirë t'i qasini konflikteve me ndjeshmëri dhe mirëkuptim, në vend që të sulmoni dhe të shkaktoni më shumë dëm.